ka bisedu me juve që ka pas një qëllim dashamirës. Absolutisht, se u largu se spaku me pas kujdes, mu bëri përshtypje për cilën me vëmendje dhe kjo me asocionon në disa zëra të qytetarëve lokale atje vendor rezident që të cilët nuk janë dakord me këtë fushat agresive që sponsorizohen nga Beogradi dhe cilët nuk kanë siguri as nga as ata vet nga këto çarçe dhe janë të manipuluar dhe të friksuar. Por kështu në heshtorze pra me person me vëmendje, ajo ka pas një qëllim të mirë në këtë rast me këshillu ose me bë me dije se është vështirë, është rrezik. Qytetarët lokal e dinë rrezikun. Qytetarët lokal nuk janë të solidarizuar me këto grupe kriminale dhe këtë rrjetin e Beogradit, domthonë përmes mekanizmeve të mbrojtjes territoriale, bandave kriminale, çarçeve të tjera të ngjashme, por edhe ata janë shumë friksuar dhe eksisoi pra bëri përshtypje se zërat individual nuk e pëlqejnë këtë dhunë, nuk janë pro kësaj fryme agresive të sponsorizuar nga Beogradi dhe është një mesaj që qytetarët vendorë atje nuk janë pro politikës Beogradit, po janë për një bashkëtis me qytetarët. E qartë, me këtë rast, profesor, sepse pam edhe për lishën pastaj të serve me zvete pasi që u arestua edhe Milenković, a mendoni që edhe në këtë rast pra kishte edhe ndaj Goran Rakic, me këtë rast apo përqohen edhe serbët edhe grupet kriminale në veri të vendit, apo ndoshta edhe Vučić po i dorëzon kriminalet e asaj pjese? Nuk është hera parë, pra janë disa raste, spaku në bodhe publike, nështë 2-3-4 raste ku nuk ka konsensualitet mes grupeve atje, ose ka më një thonë ndasi mes grupeve, ku kjo ndasi është indikator se po thyhet, me gjithat ai koncepti monolit të pjesës veriore të serbëve atje, sepse gradualisht edhe politika zyrtare do të detyrohet që të tërhiqet apo distancohet nga çështja kriminale, do të detyrohet për përsëris. Prandaj ky detyrim fillon me hapat e parë të dorëzimit të kriminaleve para organeve drejtësisë dhe ekzistoi të përcjell mesazh bashkisë ndërkombëtare se ne jemi për shtet ligjor, ne jemi për paqe, ne jemi për dialog dhe ja, atë kriminalet e tillë gradualisht po i distancojmë. Këtu edhe lind konflikti mes grupeve kriminale dhe çështjeve politike dhe ky konflikt ka me degeneru për masë më gjëra. A mendoni që kjo ndoshta ishte hapi i parë për të vazhduar më tepër zhbërje të bandave kriminale të cilat operojnë në veri të vendit? Tashmë është njohur edhe për KFOR-in edhe njohur për bashkinë ndërkombëtare se deklarata e zëdhënësit, konferenca për shtypjen e zëdhënësit KFOR-i para pak ditësh, për cilën mesazhin tashmë të pranuar edhe nga KFOR-i edhe nga NATO-ja edhe nga të gjithë subjektet relevantë se kishte grupe kriminale, kishte dhunë sistematike nga këto grupe kriminale dhe kishte goditje të pjesëtarëve të KFOR-it dhe strukturave tjera pikërisht nga çështjet kriminale. Pra, tashmë është e njohur e përgjithshme dhe kjo është e mirë sepse nuk arriti Serbia, nuk arritën të çështje me paraqit veten si viktimë ose spakun pra paskenë se nuk janë të dirigjuar dhe të organizuar ato grupe dhe kjo dhunë nga çështjet kriminale. Pra, tashmë është e bërë publike dhe kjo për mua është një shenjë, një refleksion i mirë se do duhet tash drejtësia të mirë me këto grupe dhe detyrimisht qeveria e Serbisë edhe presidenti do duhet marrin hapa konkret në këtë relacion të arrestimit apo dorëzimit ose spaku distancimit nga çështjet kriminale, sepse është më e njohur e përgjithshme publike. E çfarë falom edhe një pyetje, a kishte prezencë të policisë së Kosovës gjatë kohës kur ka ndodhur gjithë kjo? Përmendet që keni parë pra KFOR-in aty diku?